Federata e Futbollit të Kosovës ka nisur punën për të bindur një tjetër talent të Zvicrës që të vishet me ngjyrat e Dardanëve, Adrien Luka, që është kushëri i Bastien Thomas. Sipas mediumit zvicerian, 20 Minutes është në radarin e Kosovës. Lukes është lojtari më në formë të Zvicra U17, i cili luan në disa pozita, si sulmues qendër mesfushor, numër 10, 8 ose edhe në krah. Gazeta e njohur zvicerane raporton se Kosova e ka kontaktuar Lukes për ta bindur që t'i bashkohet Dardanëve, sidoqoftë aktualisht përgjigjja është negative. Lukes ka pasaportë dyfisht, zvicerano-kosovare, dhe ai ka luajtur për FC Sionin që nga fëmijëria, njëjtë si kushëriri i tij Bastien Toma. Talenti i ri zviceran zhvilloi paraqitjen e dytë për Sionin në ligë kundër Grasshoppers në tetor. Ai ishte momenti edhe kur u vëret nga Federata e Futbollit të Kosovës. Pas një periudhe të shkurtër, zyrtarët e Federatës Kosovare e kontaktuan direkt dhe provuan ta bindin për ta ndryshuar përfaqësuesen, ashtu siç bën me Leon Avdullaun dhe Albian Ajdarin. Sidoqoftë, ky nuk është opsioni për heroin e U17-ave, pjesërisht sepse Federata Zvicerane ka punuar në prapaskena për ta ndaluar këtë skenar. Lukes aktualisht është i fokusuar te çerekfinalja e kampionatit evropian ku përballen me Portugalin. Jemi një grup i mirë, jemi rritur bashkë dhe të shohim se çfarë do të ndodhë. Qëllimi është ta mposhtim edhe Portugalin, tha ai. Mbetet të shihet nëse 17 vjeçari do të ndjekë rrugën e Hajdarit dhe Avdullaut për t'u larguar nga helvetikët, duke kaluar te Kosova, e cila duhet thënë se ka grumbulluar një sër lojtarësh tepër ambicioz për të ardhmen, të cilët i ka rëmbyer nga Zvicra, Gjermania dhe kombëtare të tjera europiane.